numër 2, opozita... Njëshin dhe gjashta, të mund të... Njëshin dhe po, njëshin është më tepër e ka opozita për shkak të edhe të funksionalizimit ose të funksionin që kanë qenë, ka pas, për shumë, njëshin dhe gjithi ka qenë kryetari komunës Qairit dy mandate. Edhe kryetari alternatives vjen nga ajo lloj zone. Kështu më radh, ndërkohë që gjashta është bastioni kryesor i BDI, sepse atje nxjerrin më tepër deputetë dhe atje e shoh pak të kondicionuar për situatën. Por nëse futet në qofse futet alianca me opozitën, edhe gjashtën mund të ketë edhe Besa mund të ketë përmbysje, Po, po, sepse atëherë krijohet edhe një lloj narrativi e kësaj të gjithë e bashkë kundër BDI-s. Se nuk është vetëm më thjesht votimi teknik, është edhe narracioni që dëgjo, ne jemi të gjithë një anë, BDI është një anë. Nesër, pas nesër mund të dalin afera të cilat alianca i din qeveri edhe mund të ajep... Po, pa tjetër, që funksionon? Që funksionon? Edhe nuk është, edhe partit tona nuk janë pa afera. Nuk janë të kulluara. Nuk janë të kulluara kuptimin. As ministrit, as partit, që që edhe do një sekreti, rrjedhe do një sekreti cili ka qenë qeveritar, mund të jetë si favor. Ku është në këtë përplasje? Krenar Loga është me vjene e të rava. E, Zjedin Seles, më falë. Normalisht, gjithë të kuptuar, Zjedin Sela është përqëndruar me BDI-n, të ravari është përqëkuar me Lenin. Paktën ashtu e thonë të gjitha, po është një lëj sekreti publik që ndarë, edhe normalisht, unë s'ma merë me jemë... Krenar Loga është ministrë drejtësisë për gjitha që nuk e din. Me thënë të drejtë, unë nuk shofë, edhe pse ka funksionar të aleancës që janë me Taravajin, ideologikisht ose në kuptimin të asaj, nuk mendoj që ka funksionari cili mund të thotë që unë duhet shkrim opozitën. Sepse ato e shofin beneficionet e shtetit. Duke parë gjithë peshën aleancës, tani duhet pyes, nëse Zjadini Sela, me gjithë respektin, thotë duhet shkrim me opozitën dhe veçohet. Dhe Zoti Taravari thotë unë duhet shkrim me opozitën. Po tu e si kënd ndjek më shumë Taravarin apo Selën? Shive, personi kryesor në atë partijë Zjedin Sela, edhe pa marë parasysh me thënë edhe çfarë funksioni ka, sepse ajo është personi i cili ka nisë luftën me Thaçin për ndarjen e aleancës, ose lere për dëshës nga partia, të gjithë konfliktin a i e bëjë, dhe me thënë, për të bëjë një identitet të vetin e cili ka të bëjë shumë me pjesën e kombit, ka të bëjë me zhvillimin e etnisë e kështu me radhë, Taravari ishte përzjedhja e vetë Zjedin Seles, i cili e soli nga asgjikundi edhe... I këtë kryetar komune. Kryetar komune. E këtë ti kryetar komune. Edhe unë e kam kryetar komune, pa tjetër. I këtë vëtuar? Po kryetar... Basi edhe po. Mi po pozicioni i Taravari tani, kur ka një komun, kur ka resurse, kur ke një... I bosh, kryon pas taj, kryon identitetin tënd, i cili ka të bërmën dhe partis, edhe tani... A identiteti pengon shumë Zjadinit, besoj unë, sepse nuk janë aq të qarta vendimet, ka një polarizim i asaj që kërkon Taravari me grupin e ti në Gostivar dhe përreth, edhe asaj që do Zjadini, për shkak se Zjadini e kupton më mirë se pushteti e mban partin, resurse që kanë institucionet, në afagjat edhe opozitarizmi kërkon shumë sakrificë madhe, kërkon shumë përpjekjet madhe, edhe mbi gjitha kërkon është një proces që është maratonik.